Jemi në studio me profesorin Eriko Cenko, ekspert ekonomie. Profesor, mirë se erdhët. Mirë se erdhët. Përshëndetje. Ishte i pritshëm kjo rezultati dhe si perceptohet nga ekonomia shqiptare, nga ana biznesit, tek ata të cilët duhet investojnë? Shiko, rezultati ishte i pritshëm, sepse në qofse do ta konsiderojmë atë çka ka ngelur nga Partia Demokratike me një aeroplan që donte të ulej në pistë, puna ishte se s'kishte pistë. S'ishte fare pista. Nuk ishte pista. Ata u përpoqin që të ulishin diku që ishte një lum që vërshonte përpara tyre. Lumi tani ishte i çik i pistës nga krau tjetër, po i mori pushtetet. E kishte pushtetet dhe e mbrojti dhe i mori dhe në disa zona të rëndësishme ku historikisht djata ka qenë bastion. Tani arsyet janë të ndryshme në lidhje me këtë. Dhe unë mendoj që është koha që të ulemi mirë dhe të mendojmë themelin e kësaj situate. Dhe themeli kësaj situate nuk është thjesht çështja që Partia Demokratike në dy vitet e fundit të shkërmoqur. Jo, jo. Themeli duhet parë në vitet 90. Nga mënyra se si e nisëm. Nga mënyra se si e nisëm ne këtë që i kemi vënë emrin ekonomi tregu, se për mua kjo nuk është ekonomi tregu. Ekonomi tregu është një ekonomi kur ka kërkesë dhe ofertë. Në tregun shqiptar, koncepti i kërkesës dhe ofertës është bërshudnuar komplet. Disa sektore tregojnë që nuk funksionon kërkesa oferta. Nuk funksionon kërkesa oferta. Kryesisht kërkesa dhe oferta nuk funksionon tregun e punës. Në qoftë kërkesa dhe oferta nuk funksionon tregun e punës, atëherë automatikisht kjo kërkesë dhe ofertë do shfaqet në gjithë segmentet e tjera të ekonomisë. Pse? Duke mos funksionuar kërkesa dhe oferta në tregun e punës, ti nuk e persona të aftë për atë pozicionin e përshtatshëm për këta persona. Dhe duke më spatur persona të paaft, punët do bëhen shkelë shko. Me qënë se punët do bëhen shkelë shko, produkti dhe shërbimi do jetë me cilësi të ullët, nuk do shkojtë e konsumatori për fundimtarë shurë si shduhet, dhe çmimet për cilësin e produkti dhe shërbimi nuk do jenë ato që priten nga qytetarët. Kjo e... Kjo ka shëmëndësia e këtyre 30 viteve. Kjo është e gjitha situatë. Po në i këndëmështimi... Imagino tani ka arrit puna, unë kam punu diku në administratën publike, dhe unë u ankova për disa kolegë që nuk performonin mirë, dhe drejtuesi institucionit më thotë, këta njerëz kemi me këta të punojmë. Po pse përgjigje është kjo nga ministri, nga drejtuesi institucionit, këta njerëz kemi me këta të punojmë? Jo, në qofë se dikush nuk performon mirë dhe pengon kolegun, me shkelma për jashtë. Lejmërohet një herë, lejmërohet dy herë, ka një kod punë, ka dhe një kontrat, hap kraun se ka sa tjerë. Por realisht, ka tregu burime njërzore të mjaftueshme, sepse ne kemi një papunësi pranë 10%, por kemi edhe një kërkes nga bizneset gjithë sektorve që kërkojnë punonjës, që vetëm kualifikuar, por thjesht punonjës. Kjo në termin dhe ekonomik që jetë papunësi friksionale, që është një loj papunësie ku nuk ka komunikim dhe nuk ka mardhënje dhe nuk ka informacion, midis punë marzë dhe punë dhënës. Si ka është halka që shkëputu në të rast, që ka shkëput këtë loj komunikimi? Sepse në Shqipëri, të gjithë kujtojnë se puna fitohet me mikë. Që të gjithë duan të punojnë në shtetë. Dhe nuk kërkon kush punë. Dhe nuk kërkon kush punë, sepse o thonë kam futur një mikë do m'japi punë, o kam pagu kaq lekë, dhe synimi kryesor është që duan të fillojnë një punë në shtetë. Po të shikosh që të gjithë ata që vazhdojnë shkollën e lartë, thonë do mbaroj këtë shkollë sepse duan të fillojnë një punë në shtetë. Në një kohë që një tjetër nuk ka pse të vazhdojë shkollën e lartë fare sepse mund të hapi biznes. Domethënë nuk e njohin këtë si koncept. E qënë të vështirë këtë pjesën që, po normal, të merresh me bizneset e vështirë. Ama duhet të tentosh, duhet të aprovosh. Pa tjetër. Dhe ky proces elektoral, si këto zgjedhje, si ndikojnë tek biznesi? Shikam. Fakti që është një vazhdim i qeverisjes së 4 viteve më parë, nga pushteti vendor dhe nga pushteti qendror gjithashtu duket se do ketë më tepër vëmendje, të paktën u deklaruan nga kryeministri. Ju po i bëni pyetje një personi që është i djathtë. Po që unë po përpiqem të jemi drejt dhe të jemi balancuar. Fakti që në 4 vitet e mbarshme të jetës së pushtetit lokal në Shqipëri, në bashkitë, në rajonet që janë menaxhuar nga të majtët, ka patur investime, dhe në disa rajone, ashtu siç edhe kryeministri e përmendi para disa ditësh, që kanë patur probleme me pushtetin lokal në disa qytete të rëndësishme, sepse nuk na janë dhënë lejet edhe nuk kemi marrë vesh për investimet që do kryen. Atëherë kjo tregon që ka një përplasje përtej psikologjisë së të qenit të djathtë dhe të majtë.
Sepse në qofse do përplasesh nga ana psikologjike, nga ana filozofike, nga ana mentalitetit i majtë dhe i djathtë, unë nuk kam parë në një kryeministër të majtë kaq të djathtë, siç është Edi Rama. Dhe nuk kam parë një të djathtë që pretendon të jetë djathtë, e cila rezulton me politika të majta, edhe që pa piktur për i deklaron edhe në fushat elektorale. A që më tepër që fushat elektorale ishte një fushat që kryesisht e djathës, fatkesisht, që në vënd që të fokusohet e problemet e qytetarve, sepse për këtë është pushteti lokal, fokusohet e unë thoshte do rritë pensionet kaq përqind. Njëri thoshte që unë do ju jap kredit. Qeveris. Po, dakor, që punë e qeveris. Po, që kishte me kredit, që s'ka lidhje fare? Sepse është sistemi bankar që jep kredit. Po, ti mund thua që do bëjmë politika që të nëzitin sektorin bankar. Kredit e buta, për shtresat caktuar, kanë qenë premtimi kryeministrit Rama, gjithashtu dhe rritja e pensioneve. S'ke lidhje fare me... S'ke shenë të sëdjathës. Po, s'ke lidhje fare me fushatën për pushtetin lokal. Është qështje... Shumë e drejtë. Edhe një pjesë e kandidatëve të opozitës kishin gjithashtu premtime që nuk i takonin natyrisht. Nuk i takonin dhe ishin premtime që ndoshta mund të jenë në 2025. Edhe vetë liderët e udhëhiqën fushatën, jo kandidatët kryetar bashkisë. Nga ana tjetër, po të shikosh nivelin e atyre që kandiduan për këshillin bashkiak. Qofse marrim Tiranën, është një nivel më i mirë? Tani, Tirana ka atë pjesën që ishte pjesa e këshillit bashkiak socialist me disa reformime që duheshin bërë, puna është ata që të jenë në tash qëllit bashkjak të zdjathës, që edhe pse nuk do kënë maxherancën, të pak të në tjetë këshillë bashkjak funksional. Sepse ne kemi patur në gjithë Shqiprinë, me priashtim të pak rajoneve, këshillë bashkjak që ishte krejtësisht që foton të vetëm me fotot e të majtës. Tani, kjo ka gjërat e mira, ka dhe gjërat e këshia. Gjërat e mira janë që ka unitet mendimi dhe veprimi midis pushtetit qendror dhe pushtetit vendor. Dhe direktivat që jepen nga pushteti qendror për pushtetin vendor zbatohen. Ama, nëse nuk ka debat, nëse nuk ka përplasje mendimesh, nëse nuk ka përplasje idesh, atëherë ky është aspekti negativ, sepse po të marrim për shemb Tiranën, Tirana nuk është as e majtë dhe as e djathtë. Tirana gjithmonë ka qenë në gjitha llojet e zgjedhjeve, Tirana ka qenë pak a shumë e balancuar. Fakti që kryesisht në Tiranë utërosh një pjesë e mirë e elektoratit, fakti që kryesisht në Tiranë utërosh një pjesë e mirë e elektoratit që voton dhe për e të parë, tregon që qytetarët e Tiranës... Pra nuk donin votime. Nuk donin votonin, jo se janë të paknaqur thjesht nga Partia Socialiste, por çështja është se për këtë do votonin nga e djathtë. Pra s'ka alternativa? Nuk ishte alternativë. Edhe po të bëjmë një krahasim i disfigurave për kandidat për bashkinë e Tiranës, më vjen keq, po tani Belind Kliçi me gjithë respektin nuk mund të krahasohet me 10 vjet përvojë të Erion Velis. Nuk kam një simpati për Erion Velin. Unë ja kam thënë edhe kështu, publikisht. Por kur ulesh më zotri që të konkurosh me Erion Velin, duhet të kesh një figurë shumë të fuqishme. Pra duhet të jetë një me eksperiencë. Duhet të jetë një person me përvojë. Duhet të jetë një person që di të komunikojë. Një person që është i përulur dhe që e do qytetarinë. Sidoqoftë, Enrico, nuk ka vend arroganca, nuk ka vend arroganca. Në këtë po thuaj se 30% e qytetarëve të Tiranës janë tërhequr nga arroganca e Belind Kliçit në zgjedhjet e kaluara për deputet, kur ishte konkurrenti në zonën e kombinatit. Dhe nga dy mesazhe që dërgove me celular një ditë para zgjedhjeve. Ka pasur efektin negativ? Ato dy mesazhe kanë qenë mesazhe arrogante me efektin më negativ që mund të bëhet për qytetarët e Tiranës. Kjo tregon që nga ana tjetër kemi një marketing shumë fuqishëm të smajtës, qoftë pushtetin vendor, qoftë pushtetin qendror, në një kohë që PR-i të djathës është një, kështu ku diun, ndërko pati oferta ekonomike nga të dyja palët, pra luajtën fort tek ndikimi që do të ketë ky proces zgjedhor tek xhepat e qytetarëve. Drejt për drejt. Në mënyrë të drejtë për drejtë. Pse njëra palë që kishte edhe transportin falas nuk ngjiti? Ulje taksa është gjithashtu. Po sepse transportin falas nuk e ka patur as në Verogja. Në kohën e Enverit pagu një 3 lek bilet.
Do në qytetarët e kuptojnë që nuk mund të bëhen. Edhe këshilltarët e Zotit Kliçi sollën shembuj në mbi 200 qytete ose kryeqytete në të gjithë botën ku funksionon transporti fal. Çështja me Shqipërinë qëndron që Shqipëria nuk ka lidhje fare me botën. Pra ne jemi realitet. Shqipëria është jo vetëm 100 km mbas botës, po është edhe 300 km anash. Do më thënë 100 metra kështu dhe 300 metra kështu, kjo diagonali është shumë i madhë. Po bota, si na sheh për të bërë investimet e këtë? Dhe nga ana tjetër, për dersa ne s'kemi asnjë lidhje me botën, në aspektin politik, në aspektin ekonomik, në aspektin kulturor, në aspektin social, në aspektin sportiv, në aspektin juridik, në aspektin infrastrukturor, në aspektin mjedisor, s'kemi lidhje fare me botën, dhe bota atyre bën sikur na kupton, bën sikur na ndihmon, edhe ne bëjmë sikur ecim përpara. Bota sa investon tek ne, sa joshës është ky pushtet aktual vendor? Po, e sidomos në zonat, për shembull në Shkodër, që është drejtuar historikisht nga e djatha, kemi rotacionin pas kaq shumë vitesh. Po. Atëherë, cilët janë investitorët më të mëdhenj në botë? Investitorët më të mëdhenj në botë janë organizma financiare ndërkombëtare, Banka Botërore, Fondi, Banka Evropiane për Investim dhe Zhvillim, fondet të ndryshme zhvillimi, vendet arabe, Kina. Këto janë investitorët më të mëdhenj në botë. Pastaj vjen Bashkimi Evropian. Ne i kemi këta? Ne këto kemi ne. Banka Botërore ka ndërprerë projektet për Shqipërinë, që në vitin 2009. Banka Evropiane për Investim dhe Zhvillim jep kredi me interes lart. Pra nuk është... Kush e ka mundësinë i merr ato kredit, po është me interes lart, nuk kredi merr kudo. Kina ka një projekt shumë të madh, një brez, një rrugë. Po vjen më në vendin tonë. Ka investuar 20 miliard dollar në Serbi. Në Serbi. Vendet arabe kanë projekte miliarde dollarshe në Serbi. Do jetë marrin në Durrës. Kanë qenë disa investime për rehabilitimin e këtyre skemave ujitse, ku diun, ku kishte edhe pjesë të vendeve arabe, bashkë me Bankën Botërore, po ato nuk janë më. Pra, kur flasim për investime, më thoni mua, cila nga 500 kompanitë që janë listuar të Forbes është Shqipëri? Mund të jenë një ose dy, po janë me partner vendas, nuk janë drejt për drejt. Në mënyrë drejt për drejt. Po shifa 1 miliard e investimeve të huaja direkte, si mund të shpjegohet 2022? Apo janë reinvestime të kompanive ekzistuese? Janë investime të mbarshme, reinvestime mund të jenë pjesë të rehabilitimit të infrastrukturës së tyre ekzistuese. Ka shumë arsye. Marrin për shembull, marrin Vodafone. Vodafone është një ndër investitorët kryesorë në Shqipëri. Investim britanik. Kur ka ardhur Vodafone në Shqipëri në gusht 2001-shit, vetëm licencën e ka bler 38 milion dollar. Vetëm një coplete. Dhe ka investuar 150 milion dollar teknologji. Ama mbas 20 vjetësh Vodafone i duhet rinovon dhe teknologjinë. Dhe kjo i ka kushtuar prap 100-200 milion dollar. Për që ky është investim i ri, po është prap nga një kompani e mbarshme, nuk ka rifresku. Nuk është se kanë dikim drejt për drejt në ekonominë shqiptare. Pushteti vendor, sa rol ka në të rreshjen e investimeve, në lehtësimin e jetesës qytetarëve, duke ulur taksat kapësir për të ulur taksat, edhe mos cënoj funksionimin e ti, ka mundësi të tërheqë investitorët huaj, pasi ne patëm para disa kohësh, zotin Vesalt ka dija që është zëvendës minister jashtëm për ekonominë inteligjente, diplomacinë ekonomike. Pikërisht për këtë. Pastaj gjithë personin e përshtatshëm për këtë punë. Nga ministri i financave. Sa ka në dorë ministri bashkia që të tërheqë investime dhe qytetarët të kenë më tepër para në xhepat e tyre? Shikon, pushteti lokal i ka qitë gjithë mekanizmat ligjor dhe praktik për të punuar me faktorin ndërkombëtar, për të bërë gjërat mira për qytetarët e zonës ku operon pushteti lokal. Edhe nëse qendrori nuk t'jep para? Edhe nëse qendrori nuk jep para, nëse një pushtet vendor është eficient, ka drejt marrë dhe kredi. Dhe nëse projekti është interesant, e merr dhe kredin dhe e shlyen dhe kredin. Kështu funksionon. Tani një pjesë e mirë e bashkive në vendin ton për arsye të ndryshme duke përfshirë këtu edhe mungesën e burimeve njerëzore, nuk kanë aftësi për të marrë kredi për ashto bashkitë e mëdha, Tirana apo një bashki tjetër. Pyetja është pse? Arsye kryesore pse një pjesë e mirë e bashkive të Shqipërisë nuk janë eficiente në aspektin ekonomik, sepse nuk kanë mundësi që të vjelin shumë taksa, është për shkak të konfigurimit që i është bërë territorit të Shqipërisë, për shkak të fushat, për shkak të votimeve. Pra, në Shqipëri janë bërë bashkime të panatyrshme të rajoneve,
vetëm e vetëm pas rezultat. Vetëm e vetëm për të patur rezultat në zgjedhje për të nxjerrë një deputet. Dhe çështja e Shqipërisë ka arritur deri aty, sa ka zona që me 25.000 banor nuk nxjerr dot deputet dhe ka zona që vetëm me 4.000 banor nxjerrin deputet. Për shkak të këtij konfigurimi territorial. Dhe kjo pasaj reflektohet edhe në pushtetin lokal. Që ka zona të cilat dihet që do fitojë e majta, sepse nga konfigurimi... Për shembull, në një zonë që është predominante e majt, kemi futur dhe ca fshatra djathta, në mënyrë që majoritarit majtës të mbyti këto fshatrat e zdjathës. Po këto fshatrat e zdjathës, po të ishin gjithur me një rreth tjetër, atëra do bëni dominancë të djathtë te rrethi tjetër. Po. Te bashkia tjetër. Domethënë, darja territoriale e vendit është shumë e rëndësishme për të patur rezultat pozitiv në zgjedhje dhe një nga pikat kryesore që harrovi e djathta shqiptare ishte pikërisht kjo konfigurimi, harta, atë që i themin në gjuhë teknike, harta elektorale. Gjithsesi, zoti Seko, Partia Socialiste, gjithashtu edhe qeveria aktuale, fitoi edhe bashkit ku do të realizohen projektet më të mëdha. Aeroportin në Vlorë, portin në Durrës, Ekurudha, Durrës, Tiranë, Rinas. Kjo në këndvështrimin e një stabilitetit të investimeve, është gjë e mirë? Po, unë e kam përmend edhe një intervistë në pashme, unë presë që vitit 2023 dhe në vazhdim dhe në vitin 2025, do jenë vitet investimeve, dhe ka mundësi që të jenë investime që do qëllojnë, që do godasin. Ne kemi patur investime edhe në para, po janë bërë, shpesh janë bërë dhe investime të pa kuptimta. Për shumë dhe marim projektin e investimit e rrugët rurale. U argjuan miliona euro për rrugët rurale, në një kohë që në fshatrat shqiptare s'ka banor. Me 100 fshatrat? Jo, jo, se kam me 100 fshatrat, për gjithësi. Se të shofë qytetarë, s'kam se të kalin në rrugë me balte. Ata që janë aty... Po s'ka qytetarë fare. Ata që janë aty, të kenë mundësi që të lëvizin lirëshme me automjeta. Shumë e drejtë, shumë e drejtë. Me qëvarë të shkërën. Por nuk mund të bredhësht i të mbulosh gjithë fshatrat e Shqipërisë me rrugë të asfaltuar, kur në ato fshatra nuk ka njerës. Mund të ishte bërë diçka tjetër. Mund të ishte bërë një zgjidhje më inteligjente për këtë. Marim për shembull ndërtimin e rrugës Kombit. Shumë bukur që u bë rruga Kombit, po a dini ju se ka qenë një ide tjetër për të bërë rrugën e Kombit që t'i binte Shqipërisë u rrëmbullak? Pse? Me iden që rrugë e Kombit duhet të preki gjithë fshatrat e Shqipërisë. Po rrugë e Kombit është autostradë. Për të shkuar në Kombit, sa më të shkuar... Në lidhëse. Po, arrim puna dera ty, sa persona shumë të rëndësishëm që drejtojnë qeverin, tentojnë që të prishin vijën në rrugës Kombit dhe thonë që jo për rrugë e Kombit për t'ikur në Prishtin, duhet shkojmë këtej, matan. Historie me Meçeut, që mos i bëjmë rrugët e drejta se do na vinë armiqtë, se do na ulen me avion armiqtë të rrugët e drejta. Tani do me qa diskutojmë nabe? Edhe për shkak të kohës, profesor, të angazhimeve tuaja, një pyetje të fundit. Euro mund tjetë rastësi, por mund tjetë edhe jo rastësi. Gjatë fushatës u zhvlerësua ndjeshëm prej nivelet më të ulta në histori, madje në disa ditë shkoi pranë 110.2 nivelet më të ulta historike. Nga e hëna filloi tendencë në rritje. Mund këtë lidhje apo jo? Shikoj, është e vërtetë që gjatë kësaj periudhe ka patur disa faktorë që kanë ndikuar në rënien e euros. Hyrje të parasë nga mënyra ndryshme. Ne jemi dëshmitar që në territorin e Shqipërisë në doganat shqiptare është kapur, jo thjesht i ka hyrë euro, po para dy muaj ishte një që kishte futur edhe lek shqiptare nga Italia. Domethënë nuk është çështja e valutës suaj. E valutës suaj. Në Shqipëri futet, jo vetëm valutë, po futen edhe gjëra tjera që janë kontrabande madhre. Në porte dhe aeroporte kemi pasur shpeshherë denoncime nga ana autoritetit. Pa tjetër, në një kohë që sa të sigurt jemi ne që përveç aeroporteve, porteve, doganave, pjesa tjetër e territorit është e rujtur apo jo. Sa kontrollohet? Sa kontrollohet mali, fusha, livadhi. A mund të jenë dhe në rrugë informale në këtë drejtim? Po i që ngarkon mushkën e edhe... Pa lënë ndë. Për të mësën që ngarkon furgonat. Një mushkë me euro, do ishe interesant. Po jo, do ishe interesant. Edhe tjetër, është një rritje e numrit të madhë të turistëve në Shqipëri. Gjatëse periode, ne jemi dëshmimtar që shkurti, marsi, prilli, kanë partur një rritje të dukshme të numrit turistëve krasuar me rekord. Vitin e kaluar, cifër rekord. Tani, kjo periudhë e zgjedhjeve në bazë edhe e ka reduktuar pak numrin e turistëve dhe ndoshta është edhe një gjysë sezoni dhe ndoshta pritet që qershori të jetë prapë një
bum tjetër një rritje në numrin të turistëve, dhe nga ana tjetër mund të kemi dhe një qasje që njerëzit që janë marrë me fushatat elektorale të kenë rritur para më njanë në videt e mpashme për t'i përdorur në fushatën elektorale. Dhe janë të tre mundësit ekzistojnë. Rritja e euros direkt në bazjedhjeve është një tregus që si thush umbyll një pjesë e rubineti. Edhe mendoj që euro të paktën shkoj aty ku ishte, do ishte një gjë e mirë, sidomos për industritë fason edhe për eksportuesit. Për të mos thënë që ne duhet shikom, kur flasim për lekun shqiptar, unë mendoj që duhet hidhemi te ajo teoria që lekun shqiptar ta barazojmë me një monedhë fort. Dhe si ashtu siç do luhatet ajo monedha fort, ashtu ndjek një monedhë tjetër. Po, ne duhet ta barazojmë lekun shqiptar për shkak të themi me dollarin. 1 dollar 100 lekë. Dhe ashtu siç lëviz dollari me poundin, me euron, ashtu të lëvizet e leku. Ose 1 pound 150 lekë, supozojmë. Dhe ashtu siç lëvizi poundi, të lëvizet dhe leku. Ka shumë shtete të vogla, si punë e Shqipërisë, me ekonomi si punë e Shqipërisë, që e bëjnë këtë punë, nuk jemi as të parët, as të fundit, ata janë shumë të suksesshëm, sepse e kanë barazu monedhën e vendit me një monedhë të fortë ndërkombëtare. Në qartë. Profesor, faleminderit që ishit në studio. Të shpresojmë që të paktën investimet dhe projekte do të realizohen gjatë tyre katër viteve. Shikom, kjo është një monedhë kështu, të djathët e shohin si puna e asaj këngës Adriana Celentanos. Situata politike, është situacione politike nuk është e bona. Po të majtët e shohin si puna e asaj këngës Toto Kutunjës, në larja që ona volja di alegria. Kështu që meqense shqiptarët votuan për të majtën Tallavapa. Le të dalin me dajre aty se edhe kryeministri ka qefë të dajren. Le të ecim. Falenderoj shumë për praninë dhe analizën që bërë në studion e Skanda Update. Faleminderit.